Zyrtarja e shtetit, Alda Klosi, deri në datën 17 gusht të vitit 2022, nuk ka deklaruar në ILDKP shumën 120.000 euro që pastruesja Rozeta Dobi i ka vjedhur në banes. Në gusht të vitit që kaloi, Klosi ka dorëzuar në ILDKP deklaratën e fundit dhe të plot të pasurisë si deturim ligjor para emërimit në funksionin e drejtoreshës së kabinetit në Ministrinë e Rindërtimit dhe Programit për Reformat, drejtuar nga Arben Ahmetaj. Nga deklarata e siguruar nga Report TV rezulton se Klosi nuk ka deklaruar shumë parashë në banesë dhe as bijuteri. Në një intervistë për mediat, ajo ka pohuar se parat janë të xhaxhajit të saj dhe se i kishte deklaruar sipas ligjit. Lekët i kam të gjitha të deklaruara dhe i kisha për një rast fatkesie, ka thënë Klosi. Ligji për deklarimin e pasurisë, Neni 4, parashikon detyrimin e zyrtarëve që janë subjekte deklaruese, siç është edhe Alda Klosi, që të deklarojnë gjendje parash në kesh jashtë sistemit bankar, por një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Nga ana tjetër, Klosi deklaron dy apartamente që i kanë dhuruar në Shëngjin në vlerën 7.5 milion lek ose rreth 70.000 dollar, apartament 47 metra katror në Tiranë në bashkëpronësi, apartament 72 metra katror në bashkëpronësi, apartament 50 metra katror dhe dy sipërfaqe trull në bashkëpronësi, si dhe një makinë të tipit Toyota e vitit 2013 deklaruar në vlerën rreth 4.000 euro.